Përdor ty nesër, so kanë të drejtësët, kafiterit, dysonet e mdoja me vendosën se cilin cep kamerë. A shkelit privacia? Sakt, kamera vendosët vetëm për dy qëllime. Dhe më thënë, si pas ligjit njët sistemi i vëzhgimit me kamerë, është vetëm për dy qëllime si pas ligjit, për sigurin e njerëzve dhe sigurin e pronës. Kamerat në sheshe publike i ka përgjësi vetëm policia Kosovës. 2022 ka qenë viti kur ne kemi inspektu si agjensi gjitha komunat në sheshe për kamerat në sheshe publike. Po flasim dhe sot kemi edhe ngrit, dhe më thënë, kërkesa që kemi dërzu edhe të prokuroria shtetit dhe policia është duke punuar për largimin e kamerave ilegale që janë vendosë në sheshe publike. Dhe më thënë, ta keni parasysh që askush nuk mund të vendosë kamerë dhe të marë pamje të njerëzve edhe të hapsirave ku nuk është pronë e ti, po është publike, përveç policisë e Kosovës, përfshi këtu edhe komunat. Sepse kjo ka qenë shumë e shprehur, dhe më thënë, ku komunat ka vendosë kamera në, në përsheshet e qyteteve, pa ndoni kriterë dhe pa pas as vendin e duon se ku i mbajnë ato. Dhe më thënë, është policia e Kosovës i vetëm autoritatë në Kosovë. Ndërsa saj përket pjesës lokaleve, ne kemi bërë edhe inspektime, kemi lëshu dikun veç vitin 2022, kemi lëshu 82 vendime, ndërsa si vjetë kemi lëshu dikun 58 vendime saj përket inspektimeve që i kemi bërë në lokale, në për lokalitetet të ndryshme, po flasë në qytetet të ndryshme të Kosovës. Lokali që vendos kamera, kamera edhe një herë thash, është për qëllimin e sigurisë pronës edhe të njerëzve, vendoset në hyrjen e lokalit, por gjithsesi duhet të ketë shenjën për që ekzistojnë kamera, që shumica nuk e kanë. Tjetra çka është që nuk janë të njoftuar as punëtorët që punojnë aty se ka kamera, do me thëmë përveç që kur ti shohin ato, që po ashtu është një obligim i pronarit që ti njëftoj ata, edhe tjetra është që ato video, ato pamjet të cilat mirën përmesh kamerave, duhet të ruhen për 30 dit dhe nuk mund të ruhen në telefonat mobil të pronarve, që kjo është, do me thëmë, nuk gjenë as edhe një të vetëm, që nuk i ka në telefon kamera. Monitorat në telefon, se përstët në telefon. Monitorat i mbajnë në telefon. Monitorat duhet të jenë në një hapsir të sigurt, ku do të ketë qasje një ose dy persona, dhe pamjet të cilat mirën, nuk guxojnë të ipën, as edhe të mirën, as nga vetë pronari, as nga i të autorizuari, e as më pak nga të tjerët që janë të pa autorizuar, përveç policisë edhe atë me urdhër të prokurorit. E çka na ndodh neve, na ndodh që ndodh qoftë një rroje, një aksident, një çka do në rrugë, merret kamera lokale që ka kap rrugën, që është e vendosur ilegalisht, dhe përdoret pastaj për të zbuluar rastin i cili ka ndodhur. Do të thonë, kjo është e ndaluar. A jemi të ndërgjithësuar si shëtëmi për këto? Unë thamë që jemi në pikën, në pëthuse 0.1. Dhe më tonë shumë largë asaj se qëfar duhet të jemi. Mi tavolin, ti ki telefonin, më shumë pasë sot, telefonin shumë gjo private, sot. Jemi mi tavolin, e dim si dhe të kalume një më përdorë shumë si rast, edhe për shantaje, edhe për lajme bombastike, edhe për video, edhe për klikime. A ka të drejtë sot me një lokal me të vendosë kamerën se cilën tavolin, ty mundet me të kap ty telefonin, s'ka të drejtë, edhe nëse përdorën këto për shantazhe, përmanë fjalën, do të thonë përmanë dhe si rast, në momentin kur... Jo, fatalla ma kanë haku, edhe... ma kanë haku, ka pas si rast i guadhën balla ma kanë haku. Pa marë për asysh ma kanë haku kamerat edhe qej, ka marë për anit. Existon agjensia për informime e privatësi, veç edhe nëse keni dyshem, se qëllit qytetar e ka të drejtën, po edhe duhet ta shfrytëzoj të drejtën, ti drejtohet agjencisë për informime e privatësi, edhe nëse ka veç dyshim, sepse ne kemi mekanizmat ligjor, ne jemi të autorizuar ligjoresht që ti bëjmë inspektime këtyre rasteve dhe në bazë të asaj se çka gjejmë, përfshirë edhe këtë pjesën që thuhet se hakojmë, se dhe ajo është e gjurmushme, edhe pastaj normalisht që ne do dalim me një vendim. Ju siguroj që nëse ne arrim si shoqëni në 10 raste, 10 ditë rrash të kemi ankesa për një çështje, për një dukuricë këtu me çfarë kushtimisht po them për kamerat në lokale. Ndikimi që mund të ketë lajmi se këto kamera nuk duhet të vendosen është shumë i madh. Dhe gradualisht qytetari ndërgjithson kontrollusin, domethënë ndërgjithson biznesin këtë rast që i ka vendosur kamerat. Me lish kamera duhet vendosë vetëm në imit lokalit. Mund të vendoset edhe në pjesë të tjera, por që e arsyeton sigurin e objektit, pajisjeve dhe të njerëzve, por jo çdo kanë qysha dhe i vendosin. Do me thonë, nuk ka, ligji s'ka përcaktuar ndonjë standard fix, por është e pa logjikshme të vendosin 4 kamera mërënda një dhome 4 mushe.
A, do me thënë, thjesht qëllimi është që të vendosën për atë sa nuk e te kalon qëllimin për të cilin e vendosë. Në dy qanet të mba, krenarën, qëfar raste mundet, se kemi pas, gjithandej ki kamera, gjithandej, a bindesh edhe këto me drejtën, me shkeli privatsisë njëri? Po, njësoj është, edhe këtë flasim për lokalet, edhe për restoranet, edhe për dyqanet, do më thonë, këta janë kontrolus të dhanave personale për mes sistemi të kamerave, të vëzhgimit me kamerë, do më thonë, këto regula janë të njëta për të gjithë. Edhe shtëpit private, ti në shtëpin private mund të vendosësh kamera sa të duash. Por nëse në shtëpim private ti vendos kamerë që prek në pjesën e hapsirën publike, do më thonë që merë pamje nga hapsira publike, apo edhe të komshia dhe ajo është ndaluar. Mirë, po kjo është një çështje e cila i takon pastaj policisë dhe ne këto raste i drejtojmë tek policia e Kosovës, për shkak se nuk e kemi të drejtën të hymë në është obligative të jetë shenja si këtu ka kamera. Dhe shenja e ka, shenja të cilat ne kemi plasur, kemi publike tash sa ku duhet të shkruhet emri personit që i mban këto monitore të kamerave, do të thonë që i mikqyr, edhe kontakti i tij me patjetër. Që qytetari që hynë në hapsirë të tillë, ta ketë të drejtën që në qofë se ka ndonjë dyshim, atëherë ti shkruaj dhe të lajmëroj paraqitësit më së pari te vetë pronari, pastaj ti përdor të drejtën e tij për të ankuar.